Shumica kërkon një variant të ri për zgjedhjen e avokatit të popullit. Përludha brenda një muaj që kërkohet nga mbarimi i mandatit është i pamjaftueshëm. Fillimi i procedurës për zgjedhjen e avokatit të popullit duhet të ketë një periudhë pak më të gjatë. Pasi është rikthyer punimeve të kuvendit, opozita tha se qeveria nuk ka marrë parasysh rekomandimet e Komisionit Evropian, i cili një vit më parë nëpërmjet misionit Euralius kërkonte forcim të avokatit të popullit. Tani pyeta ime është, e ka bërë qeveria këtë projekti që po vim këtu, apo e ka bërë avokati popullit? Dhe nëse sa përqind e atyre rekomandimeve të Bashkimit Evropian janë përfshirë? Ky projekt ligj nuk parashikon disa nga çështjet thelbësore që u ngrita dhe që janë ngritur nga projekti Euralius, të cilat kanë pasur për qëllim pikërisht fuqizimin e institucionit avokatit popullit. Ne kemi sjellë si nisëm. Po të them që kjo nuk pengon absolutisht marrëdhënien tuaj dypalçe e cila është e sankcionuar totalisht. Për opozitën, qeveria po shkel rekomandimet e Komisionit Evropian me qëllim dobësimin e funksioneve të avokatit të popullit. Deklarata këto të cilat u hodhën poshtë nga kryetari Gjafaj. Keni bërë mirë, po Komisioni Euralis nuk ka qenë për të bërë ligje sepse kanë mandat në vet. Po patjetër, prandaj. Pushtetin intereson që avokatit? Jo, e ke gabim. E ke gabim nga mëngjesi deri në darkë. Po të ishte ndryshe, nga 2013 a kishit sjellë se s'është i pari ligji që keni mbajtur nëpër sirtar. Projekt ligji u miratua në parim në Komisionin e Ligjeve, ndërkohë avokati i popullit kërkoi që komisionerët të kenë të njëjtin mandat si kreu i këtij institucioni.